Mirë se vini në kanalin ton pëso diqka. Tema e sot me është si të humbë një 5 dheri në 8 kg në vetëm një javë. E di që ju duke të pamundur, por kjo diet është vërtetuar shkenstarisht. Dieta GM apo e njohur si General Motors është tjesht një plan menagjimi i humbje së peshës. është diet që nuk ju jep efekte ansore, pra është komplet naturale. Plani menagjimi të humbjes së peshës përfshin konsumimin e ushqimeve të caktuara brenda ditës. Kjo diet ka filluar si program në shtëpi vetëm për punonjësit e kësaj korporate të cilë të kanë testuar dhe e kanë vërtetuar. Ky program i kësaj diet e tani më është bërë shumë i famshëm në mbar botën, të gjithë persona që kërkojnë të humbin pesh dhe të kenë efekt e përdorin këtë dietë. Kjo diet ndihmon një person të humbë 5 deri në 8 kg për vetëm 7 ditë. Pra, brenda një jave, ju humbisni deri në 8 kg. Kjo diet ka përfitimet të tjera shëndetësore si që janë rritja e energjisë, menaxhimi më i mirë i humbjes së peshës dhe sistemi imunitar më i fortë. Individët që planifikojnë të ndjekin dietën GM duhet të jenë në gjendje të përballen me rastet që do të ndjejnë shumë uri, djersitje të tepruar dhe topsi momentale kohë pas kohë, pasi që këto janë efektet më të njohura që përjetohen në ditët e para të saj. Mënyra e vetme që të mos keni efektet ansore të kësaj diete është të qëndroni të hidratuar. Pra, persona që planifikojnë të mbajnë këtë diet, duhet të qëndrojnë të hidratuar, pra të pinë sa më shumë ujë 8 deri në 10 gota ujë në ditë. Po ashtu është e rëndësishme që personat që ndjekin këtë dietë rregullisht do të ndjejnë dobësi të muskujve, nxehtësi trupore dhe mënyra më e mirë për të ikur këtyre infekteve është se që të pinë ujë. Gjithashtu është e rëndësishme të ceket se personat që mbajnë dietën nga më duhet të shmangin totalisht alkoholin, pra nuk lejohet konsumimi i alkoholit gjatë kësaj dietë sepse për ndryshe nuk do të ketë efekt dieta nëse konsumoni alkohol. Si janë hapat e kësaj diete gëmë? Hapi i parë. Në ditën e parë të kësaj diete duhet të hani vetëm fruta. Mund të hani qdo loj frutash që dëshironi apo pëlqeni përveç bananeve. Dhe rekomandohet të hani edhe shalqi dhe piepër. Dita e dytë. Hani vetëm perime në ditën e dytë, sa më shumë perime të freskëta dhe pak të gatuara si pas zgjedjes tuaj. Pra mund të hani perime të zjera. Nuk ka kufizime lojnë e perimeve që duhet të hani, por është me rëndësi që të jenë të shumë lojshme. Po ashtu gjatë kësaj kohë e ditën e dytë nuk duhet të përdor një vajnë, por mund t'i gatuani vetëm me vaj u lirim po ashtu preferohet të hani një patate të madhe të zjerë në mëngjes. Dita e tretë, hani për të frutave dhe perimeve. Pra, ditën e tretë mos hani banane dhe patate, por frutat të tjerë dhe perimet të tjera. Dita e katërt, hani vetëm banane dhe qumësht. Në ditën e katërt mund të hani banane sa të dëshironi. Konsumoni për shembol 5 dheri në 6 banane brenda ditës dhe 3 dheri në 4 gota qumësht dhe asgjë tjetër. Në mbrëmje mund të përgadit një një sup perimesh nëse keni nevoj që të ngopeni më shumë. Dita e 5 Në ditën e 5 mund të përgadis një një filgjan oris të zier dhe 6 domate të plota. Po ashtu duhet të pini 12 gota uj, gjdo 2 orë. Dita e gjasht, hani vetëm perime dhe oriz të zier. Pra, një tas oriz i zier dhe të gjitha perimet që ju dëshironi mund t'i hani ditën e gjasht. Dita e shtat, konsumoni më shumë perime në ditën e shtat, një tas oriz të zier dhe lang frutash. Pasi kanë kaluar 7 dit, vjen dita e 8. Në këtë dit duhet të peshoheni që të shikoni sa kilogram keni duhet të keni 5 kg më pak se një javë më parë. Si do qovë, duhet të pushoni 3 dit para gjdo përsëritje të kësaj diete për të eliminuar efektet ansore. Këtë diet gëmë mund të bëni 2 herë brenda një muajë. Këshilat të tjera Në qovë se ndjeheni të uritur gjatë gjithë dietës, egziston mundësia e lartë që ju nuk po e ndjekni një sakë dietën, sepse ato që unë një këshiluam janë të mjaftuash për të mbajtur në kontrol urin dhe etjen. Studimet e shumë ta kanë provuar se kjo diet është shumë efektive në humbjen e shpejt të peshës. Me gjitha të, efektet ansurit që atë këmë më lartë mund të jenë të dikush më të avancuara dhe për këtë arsye, nëse nuk pini një mjaftueshëm, duhet të ndërpreni dietën. Për më shumë, video të tila ju lutem diqen një kanalin tonë, so diqka, ju falimin deri.